Tu po vjen grupi në Porto Romano Bregdet. Shiko sa plera ka këtu. Edhe si do ta bëjmë ne këtë për 2-3 orë ta bëjmë xixë. E sigurisht që ushqim dhe qenë të rrugës. Shiko sa plera ka Bregdeti. Ja dalim ja ne. Hajde Albano shofim, inspektoj mirë. Shiko si e ka mush të perë shqiptare. Ja, mendo të ta kishte Franca apo Amerika këtë plazh të mrekullueshëm. Shive ne, shi. Si a dim vlerën natyrës, krime mjedisore, ças kena hedhur. Urojtë ta pastrojmë gjithë vendin këtu. Nga atje jemi bonja 30 vet. Ja. Shiko, nuk o gjinof. Qa Bregdeti kemi, duhen gjobët. Ligjet janë për të pasur ndërgjegjen, derisa të pasohen ndërgjegja duhen gjobët, s'ke qanë. Jemi rreth 30 vet të ardhur nga Tirana dhe nga Durrësi, ku pastru Bregdetin ton të mrekullueshëm. Ishte gjithë plera, po e bëjmë xixë tash. Me shpenzimet tona, me dëshirë si adetar. Adetarizmi këtu të regohet ta majmë pasër venin, jo këtë të gërthasim ne e të lërasim. Dhe pastrojmë gjithë të Bregdetin. Ju e pasi ishte për para kjo Bregdeti Porto Romanos, plera dynjaja, shiko si kena bo. Nga fillimi në fund këtë plazhin. Shisi është ke qef me hecë, kena mbledh goxha këtu. Po presim bashkinë tash ato thanë jo po shi, jo po shu, jo po shu. Shisi kena bo nga fillimi në fund. 4 orë po punojmë, kemi punu pa pushim. Nuk kemi qenë shumë veta, pa mo kemi punu me dedikim. Ja. Janë edhe të rrezikshme. Kemi ardhur këtu në Porto Romano sot për të bërë aq sa mundemi një pastrim të natyrës që është në mënyrë skandaloze e mbytur me mbetje. Nga ka premtu do vi bashkia të tregji këto plera, po urojmë ti. Nga ka premtu bashkia të marrë plera. Dhe fjala turp është pak për këtë qeveri dhe për këtë bashki që nuk vë dorën në asnjë vend për të mbajt këtë det të mrekullueshëm dhe natyrë të mrekullueshme që na ka falë Zoti. Uroj që njerëzit të sensibilizohen edhe të fillojnë pak e pak iniciativa të tilla. Nuk janë plera tona, por është vëndi jonë, planeti jonë. Albani vëndi pasë. Porto Romano Durrës. Janë plera tona, është natyra jonë. Nuk faleminderit gjithëve. Nuk u pom shumë, ama punum sa për 2 fish. Ama zbrit pak. Kemi punu shumë. Jo,